Atyre ju përqendeti qëndrimi në ujë, argëtimi e më së shumti shoqëria dhe të ndjehen të vlerësuar. Në vitin 1996, misionarja katolike nga Italia Silvana Vignali do të hapte jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan, kampin e parë veror për personat me aftësi ndryshe, të cilin e quajti Kampi Veror Shpresa. Kë është vetëm një kamp në Ballkan. Dhe ka një transformim të jashtëzakonshëm. Ashtu ka prej Silvanës drejtpas, në një kohë që na kena fjetë për tokë me dyshek prim gomet, por me mërimin e jetë saj, ka në kujet, ka luigi dhe ka pajis, ka modernizu këtë kamp. Po i shifë një vetë në vend qadrave, gjandranin kabinat, gjandranin bungalov, gjandranin një është një guzhin që rralë për shekaj. Ata janë të moshave të ndryshme dhe frekuentojnë këtë kamp nga vitin e vit. Ajo që bie në sy është ardhja çdo vite më shumë vullnetarve dhe kryesisht nga vendet e ndryshme të Europës. Në kamp është edhe një familje nga Polonia, të cilët kanë ardhur nga Krakova për të disatin vit. This is my second time here and Kjo është hera e dytë që vi këtu. Është diçka e shkëlqyeshme kur takon këta njerëz dhe mund t'u japësh atyre diçka, duke i ndihmuar. Ne i duam këta njerëz, e duam këtë vend dhe e duam natyrën e Shqipërisë. Është diçka e mrekullueshme. Kam menduar kur isha në Poloni se ku do të shkoj që të ndihmoj njerëzit, të mundohem të bëj sado pak mirë. E sidomos kur edhe je në një vend kaq të mirë si këtu, me këta njerëz të mrekullueshëm. Kampi është si një familje ku moshat të ndryshme qëndrojnë me njëri tjetrin. Vullnetarët janë në shërbim të tyre, duke ju ofruar argëtim, asistencë, por edhe përkujdesje. Roza Daka është më e vjetra në kamp dhe prej 28 vitesh gatuan për pjesëtarët e tij. U jam qysh në 85. Edhe sot kërën 2023, po kërën përqënia të e bëtë vetën, e? I dojnë qanjë për të kati, po me gjitha të vi prapë, më duke si kur më rinën qëto, kur vi me punu me të fëmi. I guzhinjere tamam unë? Unë nuk jam të fëmi, vetë unë guzhinjere a shpis të ebe, kur të sojnë të lumë dorën në rozash, një mrekulli, më shtojnë jetër, më duke të se më shtojnë jetër. Cila është ajo gjela që ju pëlqen më shumë? Po të i përgjësi, të është të rrasa, i përqen makaroni me solcë. Ajo e dojnë, se është ma e mirë për ta. Me paterit se heci, po kur më stje me zoja i kam falë, keli me mështu makaronës. Edhe atëherë do të vi, edhe do të tamë përshamu se i kjë jadima ose një adi. Që me zoja me punu, po do të vi. Në vitet e para të pluralizmit, kur misionarët e shumë të fetarë filluan të vinin në Shqipëri, menduan se edhe për këtë kategori personash duhet një përkujdesje, por më e rëndësishmja është që ata të kenë një rrezë shpresë dhe të ndjejnë ngrohtësinë e familjes, shoqërisë, si dhe të ndihen të dobishëm. E rëndësishme është që këtu nuk marrin pjesë vetëm fëmijët e qendrave tona, por marrin pjesë përgjithësisht. Vijnë të Don Carlos, vijnë të Nën Terezës, vijnë të qendrës zhvillimit. Po kryesisht ajo që ka rëndësi të madhe, është ardhja e nanave me fëmijët. Dhe zakonisht në çdo turn parë na marrim nanat me fëmijët, se që të largohen njëherë prej asaj jetë më natyrore. Por sa e rëndësishme është për Kristinën nga Polonia dhe djemtë e saj ardhja në këtë kamp? Okay, I mean, if my own boys didn't like it, nëse djemët e mi nuk do t'ju pëlqente, unë nuk do arrija t'i bëja që të vinin. Im shoqë do vinte, por ata do të shkonin ku të donin. Unë i dua këta njerëz, i trajtoj si fëmijët e mi ku do qofshin. Por puna me këta persona është më e lehtë se me të tjerët, pasi me këta gjuha nuk është pengesë. Kuptohemi me gjeste, me shikime, me grimasa. We should help every kind of people, but të ndihmoj çdo njeri, por sidomos personat me aftësi ndryshe, sepse këta njerëz meritojnë kujdesje më të madhe, sepse janë si ne, janë njerëz. Ata tregojnë arsye që i shtyn për çdo vit të vinë e të shërbejnë në këtë kamp. Ne në fakt u nisëm për arsye shpirtërore në Poloni. Ne shkojmë nga familia në famulli për të ndihmuar si vullnetar, duke ndihmuar njerëzit dhe duke ndjerë kënaqësi nga kjo. Më pas shkuam në Kazakistan, Ukrainë, pastaj erdhi pandemia
dhe nuk shkuam dot në Kazakistan. Më vonë uftuam nga Luigi që të vim këtu dhe do qëndrojmë. Po, ne kemi ardhur me shpenzime tona. Jemi munduar të sillim ca gjëra me vete nga Kharkov, disa ushqime, diçka kozmetike e lojëra. Kampi Veror Shpresa, i themeluar nga misionarja katolike Silvana Vinjali, vazhdon të mbijetoj dhe të ketë çdo vit rritje dhe mbështetje në Arqipeshkëvisë së Shkodrës, por edhe të institucioneve të ndryshme private dhe publike. Synimi i këtij kampi është nxitja e vullnetarizmit.